Me siguri keni dëgjuar për liqenin e Ujmanit, i cili gjendet në territorin e Republikës Kosovës edhe shtrihet në veri perëndim të vendit, në kominën e Zubin Patokut. Liqeni Ujmanit është më i madhi në Kosovë, me sipërfaqe prej 11.9 kilometra katror dhe 370 milion metër kub ujë. Le të sjellim në vëmendjen tuaj një informacion të plotë. Hidrocentrali Ujmanit prodhon 35 megawatt për orë energji elektrike, ndërsa kanali Ibër Lepencë është 49 kilometra i gjatë. Uji nga ky liqen artificial përdoret për ftohje termocentraleve në Obilij, për nevoja industriale në fabrikën e ferronikelit në Glogoc, për furnizim e ujë për disa komuna, Mitrovicë, Vushtri, Glogov, Skëndera, Obilij dhe Fushë-Kosovë, si dhe për ujtje në rreth 12.000 hektarve tokë bujqësore në disa rajonet Kosovës. Në rast e thatësirash, ujë liqenit Ujmanit përdoret për mbushje në dy liqeneve afër Prishtinës, ati të Batlavës dhe Badovcit. Rreth 70% e liqenit shtrihet në teritorin e Republikës Kosovës, dërsa 30% e ti në tokën e Kosovës të grabitur nga Serbia. Ky liqen menaxhohet nga ndërmarrja publike Ibër Lepencë, me seli në Prishtinë, në pronësitë qeverisë Kosovës. Beogradi pretendon pronësinë mbi liqenin, duke thënë se ishte Beogradi ai që shlyen te Wuhan prej 90 milion dollarësh ose 78 milion euro për të ndërtuar digën në kohën e ish Jugosllavisë në vitet 70. Por Prishtina ka bërë qartë se personi juridik përgjegjës për huat nga banka botërore ishte provinca socialiste autonome e Kosovës, ndërsa Serbia si person juridik nuk ishte e përfshirë në financimin e projektit. Kosova dhekson gjithashtu se dëmshpërblimet për njerëzit që u zhvendosën për shkak ndërtimit liqenit, si në krahinë autonome, ashtu edhe në Serbi, u paguan vetëm nga institucionet e krahinës Kosovës në atë kohë. Ujmani me i si përfaqe për 11.9 km katror ndahet në 9.2 km katror në teritorin e Kosovës dhe 2.7 km katror në teritorin e Serbisë. Ndërtimi liqenit kushtoi 90 milion dollarë. Gjysma e parave u financua nga fondi për zhvillimin e infrastrukturës e Jugosllavisë, një fondi cili u pagua me taksim në të gjitha Republikat Federale dhe rajonet autonome, dërsa 50% e tjetër u financua nga huat, nga banka botërore. Presidentët e dy vendeve, Serbisë dhe Kosovës, bën vizita te ky liqen, njëri pas tjetrit, si dhe deklarata publike. Gjithsesi janë të parëndësishme fjalët e politikanëve përballë fakteve dhe të vërtetave historike. Liqeni ka tashmë tre emra: liqeni Ujmanit për shqiptarët, që do me thënë Ujmban, liqeni Gazivodës për serbët dhe liqeni Tram për të dyja palët. Po pse ky emër i tretë, mund të pyesni? Sepse Kosova dhe Serbia ranë dakord para 4 vitesh në bisedimet e Washingtonit në praninë e presidentit Trump, që të bëhet një studim fizibiliteti me synim përdorimin e përbashkët liqenit të Ujmanit në bashkëpunim me Departamentin Amerikan të Energjisë për të siguruar furnizimin me ujë dhe energji. Zvendës ndim si kuriosori sekretarit për energji të Shtetet e Bashkuara dhe drejtori menaxhues i zyrës rajonale të korporatës ndërkombëtare të Shteteve të Bashkuara për zhvillimin financiar, vizituan Kosovën pas arritjes marrëveshjes në Washington. Jemi këtu për dy qëllime, than ata. Një është që të filloj studimi fizibilitetit për liqenin, edhe e dyta është që të punoj me Kosovën dhe fqinjën e saj në rajon. Se si të kryohen lidhje më të mira në tregun e energjisë, qoftë elektrike apo gazi natyror. Dhe në parim për të kuptuar mundësinë dhe përfitimet që mund të ketë Kosova nga shfrytëzimi i liqenit dhe tërë ajo që afron liqeni, qoftë jo energji elektrike apo ujë. Ata konfirmuan se ekspertë amerikanë do të bëjnë pjesën teknike të punës përpara se si të shfrytëzohen më mirë mundësitë që afron liqeni. Por për Kosovën krijoi shqetësim për faktin që Serbia u konsiderua palë në marrëveshjen e arritur për këtë çështje. Sipas ndërmjetësve amerikan, realitetin teren është që secili shtet në rajon është tepër i vogël për të menduar se përparimi ekonomik zhvillohet brenda kufive të tyre. Duhet të shikoj tek fqinjet dhe ky proces nuk do të thotë që patjetër të bëni kompromise me sovranitetin tuaj, me identitetin tuaj politik, etnik dhe fetar. Larg saj, vetëm pse bëjmë tregti me Kanadan dhe Meksikën nuk do të thotë se nuk jemi komod të vazhdojmë të jemi Shtetet e Bashkuara. Sipas kryeministrit aktual të Kosovës, Ujmani është çështje prone, jo kufiri.
Ujmani nuk është rasti likenit natyror të Shkodrës, ku vetë likeni është ndarë midis shteteve, apo i likenit tektonik Tohërit, por as nuk është rasti marrëveshjes ndërkombëtare për shfrytëzimin e ujërave dhe më pas blerjen e tokës si te likeni i Bërmicës në rastin e Shqipërisë me atë botë Jugosllavinë. Nuk ka pasur dhe as nuk ka për ujmanin as një kontekst të natyrës ndërkombëtare, apo që lidhet në ndonjë formë me drejtën ndërkombëtare të ujrave, sepse askush nuk ka kontekst për rrjedhën e lumit i cili e mbush një pjesë të likenit ton artificial. Ujmani është tokë, ujë dhe energji e Kosovës, nga Kosova dhe vetëm për Kosovën. Por marrëveshja e Washingtonit mbetet gjithsesi, ndërkohë që nuk dihet ende nëse ky liqen do të marrë emrin e tretë të tij, domethënë liqeni Trump. I dërguari posaçëm i presidentit amerikan Trump për dialogun Kosovë-Serbi, Richard Grenell, kishte shpërndarë lajmin për liqenin Trump, duke shkruar se dyja palët ishin pajtuar që ky ishte emri i ri. Ka qenë një pikë serioze diskutimi në dialog se si të quhet liqeni gjendet në Kosovë dhe Serbi, ndërsa Shtetet e Bashkuara të Amerikës farktuan kompromisin që të bëhet një studim i fizibilitetit, që të kryon vendet reja pune në rajon. Ndaj dyja palët vendosën të quhet liqeni Trump, dhe kjo si pas Richard Grenell. Por liqeni, pavarësisht nga të emrat e tij, një shqiptar, një serb dhe një amerikan, mbart me vete pikë pyetjen, çfarë do të ndodhë pas studimit fizibilitetit? Si do të mbillet përfundimisht ky diskutim i hapur tashmë? A dhe në përfundim, çfarë do të prodhoi në fund ajo quhet me gjuhë diplomatike, përdorimi përbashkët i ujmanit, gazivodës apo liqenit Trump? Kështu shprehet kosovarja.com në publikimin cilit ju referova. Si do qoftë, duhet pranojmë se ishte Grenelli që erëzoi qeverin Kurti I, për lidhje dhe interesa panjohura ti me palë serbe. Veç kësaj, marrëveshja në fjalë u trumbetua si një sukses i presidentit Trump në politikën e jashtme amerikane. Sipas informacionit publikuar në Wikipedia, liqeni është formuar nga ndërtimi i pendës në luminibër i cili rrjedh në liqen. Shtrati i liqenit ndjek formën gjarpëruese të luginës së ibrit, e ndërtuar në këtë sektor pothuajse tërësisht nga terigen të paleozoit dhe të mesozoit. Likeni furnizohet kryesisht nga rrjeti ujor i lumitibër. Shpatet rrethuese vishen nga imbules lushku. Ujrat e likenit ujmanit furnizojnë hidrocentralin me të njëjtin emër. Serbia me çdo kusht synon që ky liqen të menaxhohet apo edhe ta marrë të tërin për interesat tyre shtetërore. Dhe në këtë mënyrë për Kosovën do të ishte një kapitullim në çdo aspekt, si politik ashtu edhe ekonomik. Njëra ndër arsyet kryesore pse serbët kërkojnë ta marrin ujmanin është pasuria e madhe që bart në vetë ky liqen. Megjithëse Serbia vetë nuk ka investuar asgjë në akumulimin as në hidrocentralin e ujmanit, pasi është ndërtuar me huan ndërkombëtare dhe me kredi, si dhe me fondet në dispozitim të Bankës Bashkuar të Kosovës. Serbia as që ka qenë, as që ka mundur të jetë investuar, kur është ndërtuar objekt. Ujmani që ndodhet në komunën e Zubin Patokut, aktualisht kontrollohet nga serbët e Veriut të Mitrovicës. Faleminderit.